Kemi analizuar dhe kemi folur bashk për shqiptarët që e pritën Ramën në Athinë, për shqiptarët në Milano dhe sot zhvendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga maji sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 4-5 muaj kohë me jo pak zhvillime në mes. Si shkon Rama sot në Amerikë, se ka qenë një ndër zërat më kritik kur vjen tek agjenda ndërkombëtare e Edi Ramës, sikur të mos mjaftojnë problemet që ka këtu, gjen kohë për të marrë edhe me hallet e shqiptarëve jashtë apo është fushat? Më duket se më shumë është zhvendosje vëmendje. Dhe është zoti Rama është taktikisht shumë i zoti për sa i përket estetikës së gjithë zhvillimeve që bën. Jo thjesht në mënyrën si organizon dhe në mendimin tim që organizimet e tij janë të patmeta. Por në momentin që publiku ka realisht interes për gjëra shumë pikante, dhe mua më vjen mirë që i ka nisur një fushat të re për informalitetin, një fushat e nisur dhe rinisur disa herë në vendin tonë, gjen një moment për të zhvendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që ka qenë momenti më i mirë për të, po vendosem një moment në të themi në këpustë të ti, përsa i përket zhvendosjes së vëmendjes, për një farë mënyrë edhe për të paraqitur, sidomos mbas arrestimit të zotit Meta dhe masës së zonjës kryemadhe, ndërkohë që ai harron penalizimin e dy deputetëve të tij, zotin Qyrbja që tashmë është i mbajtur dhe zotit Ndreca, i cili pritet marri, do më thënë të ketë përballje me... është marri pandehur, po. është marri pandehur. Dhe ju e thatë shumë mirë, kjo kozgjatje shumë e madhe, një farë mënyrë të regon që zoti Rama nuk është se vepron me agendat përcaktuara. Agendat e përcaktuara të zotit Rama janë vetëm agendat ndërkombëtare, ku ati duhet të regoj të paktën që është përfaqësuesi më i mirë i Ballkanit. Kurse, përsa i përket problemeve të vendit, ai gjeti mënyrën më të mirë për të shmangur një kohë kur realisht i duhet të qëndrojnë në vend. I duhet të qëndrojnë në vend jo për nivelin shumë të madh të korrupsionit, të një administrate e cila në segmente të ndryshme tashmë po sjell problematika, po mbi të gjitha edhe inercisë ekzekutivit të ti për para kësaj situate, çdo të thotë, në ko situata shtila, ku ke ish presidentin të mbajtur në arrest, ku ke individ të tjerë të lartë në gjysor, të duhet të jesh në vënd e para për të reguar një loj unifikimi ose një loj përbashkimit njërzve, për dhe për dhe një shpreske njërzit. Po mendoj që zoti Rama i vlen më shumë të punoj për mandatin e 4 dhe i ka kohë që i ka filluar këtë, se sa normalisht të bëj këtë e cila duhet ishte normale. Po me sa shikoj zoti Rama po shmanget pak edhe nga data 29, pesor, që është protesta e demokratëve, por që përkon edhe me vizitën në Tiranë të një grupi të eurodeputetëve nga Parlamenti Europian me Silve dhe Zoti Beleri. Jo se po largohet nga Zoti Beleri, kam përshtypjen, por... Jo, absolutisht, sepse Zoti Beleri duhet pjesë e delegacionit. Dhe unë mendoj që një farë mënyre pozicioni aty sfumohet në pjesën e dënimit dhe në këtë pjesë tashme që ai është përtej dënimit. Me gjitha akoma nuk i ka mbaruar ajo masa përfundimtare. Ju thoni që Edi Rama do duhet të shërbej edhe si më mirë të qëndrojë në këtë periudhë në vend që t'i japë edhe pak shpresë tek njerëzit, tek opinioni publik që është tronditur jo pak, qoftë nga socialistët, qoftë edhe nga opozita. Mund t'jap shpresë Edi Rama edhe me të tjerë për drejtësisë? Keni shumë drejtë, do jepte shumë shpresë në qoftë se do kishte aftësinë që të bënte me akulpë. Zoti Rama nuk e njeh fare realitetin e me akulpës, derisa në çdo moment përgjegjësinë e përcjell tek tjerët. Po në qoftë se do bësh një analizë sakt, ju e dini që zoti Meta shkoi në postin e presidentit të vendit të falë dhe ndihmës së madhe të zotit Rama.
dhe kjo nuk është e pakët, përveç njerëzve të tij për cilët ai duhet të jetë përgjegjës. Por të them diçka, ajo që ai do përballet ditën e martë, unë besoj që ka për ta kaluar shumë qetë. E para sepse Zoti Rama ditë luaj shumë mirë me mjedisën ndërkombëtare, po kemi edhe një element i cili flet për të. Në kohën e sotme demokracia i kërkon këtë lloj përplasje. Në momentin kur nuk ke përplasje të tilla, thuhet që vendet kanë probleme, sidomos vendet si ne që për shembull, për sa i përket korrupsionit, ne kemi zbritur në 10 vitet e fundit kemi zbritur poshtë. Mm-hmm.